Jam thot një vajzë 20 vjeçare. Më herët kam qenë e martuar. E mirë po, jam nda thot me burin shkaku se më ka tratuar thot me vajzën e tezës sime. Kam qenë thot 7 zën 4 javë dhe kam abortu. Tani thot jam fejuar me tjetër këndë, por gjdo natë thot e sho ndër bebën. Më thot që është mirë dhe më thot unë mirë ti mirë. Shumë vështirë, thot, pe kam, qka të vepraj? Si pas mendimi, tim të nuk e bëmi e që nda pe burët parë, mas pare. Aje ka gjenahin për vetë. Zotë pas në përgoft. Ashtë të vështirë, por pasu e të më dha. Por prapë se prapë, elhamdulillah, që e fiju me burë tjetër. E për femine se ka qenë 4 javë, dhe me thonë nuk ka pas shpirt, nuk ka të dërtë. A me pas 4 muaj, pas shpirt, e kam problemi ma. Se e të copmishë është, nuk është shpirtë.